Përshëndetje nxënës. Sot së bashku do të jeni me mësuesën Arjeta Gjemaili. Sot do të mësojmë në lëndën Shoqëria dhe Mjedisi, njësia mësimore, përgjegjësit e njeriut për natyrën. Kujdesi për mjedisin jetësor është mision i pakthyeshëm i çdo banori të planetit Tokë. Kuptohet që natyra çdo ditë na dërgon sinjale për rrezikun që na kanoset nga shfrytëzimi i gabuar i mjedisit jetësor. Çdo qytetar ka përgjegjësitë për mbrojtjen e mjedisit. Ata krijojnë shprehi të mira që i përdorin çdo ditë, si për shemb kursimi i ujit, kursimi i energjisë, ruajtja e gjelbërimit, si dhe mbrojtja e të drejtave të kafshëve. Në Kosovë, si në vendet të tjera të botës, kafshët mbrohen me ligj. Prandaj, është përgjegjësi e çdo qytetari në përputhje me ligjet dhe vlerat njerëzore të angazhohen për mbrojtjen e të drejtave të tyre. Mjedisi i pastër mbahet kur ne gjatë shëtitjeve e piknikëve nuk hedhim nga do shishet e plastikës, qeset dhe kutit e ushqimeve që marim me vete, po i hedhim në vendin e duhur. Mbrojtja e mjedisit jetësor është përgjegjësi individuale fillimisht, pastaj familjare, e grupeve të komunitetit dhe e institucioneve shtetërore. Çdo njeri duhet të kujdeset për mjedisin në të cilin jeton. Sa më shumë ta ruaj mjedisin, aq më e shëndetshme do të jetë jeta jonë. Këtu kemi disa përgjegjësi që ka njeriu për ruajtjen e natyrës. Pra, ne duhet të zbatojmë ligjet në fuqi për mbrojtjen e mjedisit. Duhet të ruajmë parqet dhe vendet e tjera të gjelbëruara. Të marim pjesë në aksionet për pastrimin në komunitet, lagje, fshat, qytet. Beturina çdoherë duhet të hidhëm vetëm në vendet e caktuara. Të ndihmojmë në mbajtjen e pastërtisë në shtëpi. Nuk duhet t'i dëmtojmë gjërat personale dhe gjërat e përbashkëta me qytetarët e tjerë. Dhe në fund kemi disa këshilla për ruajtjen e natyrës. Pra, të mos lejojmë të rrjedh uji kot nga rubineti, të mos përdorim ujin e pishëm për ndërtime të shumta në qytetin ton, të mbjellim sa më shumë pemë dhe perime, të cilat fëmijët mund t'i vjelin vetë dhe t'ja din vlerën e tokës. Një batanie, pak çaj dhe ushqime vete në nhijën e pemëve janë mundësi e mrekullueshme për ta ndjerë freskinë. Të mbjellim sa më shumë fidane, përveç dashurisë ndaj kafshëve, duhet edhe një përkujdesje për shëndetin e tyre. Dhe për fond të dashur nxënës, detyrë shtëpie, keni të shkruani së paku 5 përgjegjësi për ruajtjen e natyrës, pra për bimët, kafshët, ujit, tokës apo ajrit. Detyrat mos haroni t'i dërgoni në formë elektronike të mësuesja juaj. Pra, miru pafshim!